Porsa votova këtu në Fakultetin Ekonomik të Universitetit Prishtinës në kryeqytet për legjislaturën e 10 të Kosovës. Sot është një ditë edhe e bukur, edhe e rëndësishme, i ftoj të gjithë qytetarët që ta ushtrojnë të drejtën, ta përdorin mundësinë për t'u përcaktuar për përbërjen e Kuvendit të ardhshëm dhe uroj e besoj e punojmë që legjislatura e 10 të konstituojë sa më shpejt Kuvendin e ardhshëm dhe njëkohësisht ta formojë qeverinë e re. I falenderoj të gjithë qytetarët për pjesëmarrjen në fushatat, pastaj për durimin, vëmendjen, angazhimin që kanë treguar dhe gjithashtu shpresoj që pjesëmarrja do të jetë masive, sepse pjesëmarrja masive reflektohet edhe në cilësinë e zgjedhjes, por edhe në legjitimitetin e institucioneve. Unë kam ofruar koalicion në prillin dhe majin e këtij viti dhe ne jemi sot në zgjedhje të parakohshme pikërisht pse u refuzua koalicioni. Andaj do të duhej që të kemi rezultat të qartë kësaj radhe, meqenëse shansa për koalicion iku pa fajin tonë. E për vitet që vijnë, ky është vendimi i tyre më i madh që mund e marrin, e t'i dalim krah Kosovës.